Bërllogun u amarin, por pagesë nuk e japin. Andaj, klientët e kompanisë mbeturinave pastrimi, që kanë borgje të grumbulluara në mbi 9 muaj, do të dërgohen te përmbaruesi privat. Shuma e detyrimeve financiare e kap shifra milionshe dhe përfshin edhe qytetet e rajonit. Kompania pastrimi ashtu siç ka njoftuar do të fillojë me dërgimin e lëndëve tek përmbaruesi privat. Për arsye se kompania jone ka të vetmin mjet kushtëzues për inkasim të mjeteve. Borxhet e papaguara të klientëve janë mbi 19 milion euro. Prandaj kërkojmë nga konsumatorët të kryejnë obligimet e veta në mënyrë që ne të kemi më të lehtë ofrimin e shërbimit. Krye qyteti sipas kompanisë prinë me shumën e borxhit. Afati kohor për përmbushje të obligimeve është nga data 12 deri më 19 shkurt. Pas kësaj dite, pagesa do të miren për mes përmbaruesit. Një qytetar e shesi të dur vendimin e kompanisë dhe beson se kjo do të ndikoj edhe në përmirësimin e shërbimeve. Normal që do të mi pagush dhe një unë këtë obligimin e vetë, se kërkush nuk përnën papore. Se ata të e ke po kur dolin e ke dolin e veç që i erë që morin ata për në tërt, s'pagu të e njërë se aty një. Njëjtë mendon edhe një tjetër që potencon se pagesa mujore nuk është as pak e lartë. Çdo ai person që nuk e pagun bërllogun do të më shkruaj të përmbaruesi për shkak se nuk është një shumë e madhe 5 euro mujore. Nuk janë gjithë popullatat në gjendje që nuk ka mundësi me pagu 5 euro. Po vetëm për shkak neglizhencë lënë. Por zhlinjt mund të lajmëruen dhe pagesat i kryejnë edhe me këste.